Prokuroria e posaçme SPAK nuk do të marrë pjesë me dy ekspertët dhe të bëhet pjesë e komisionit të posaçëm antikorrupsion që njihet si komisioni Xhafaj. SPAK shpreh se nuk e konsideron të nevojshme pjesëmarrjen me ekspert në këtë komision, pasi vlerëson se tashmë institucioni ynë i ka përmbushur detyrimet ligjore. Në përgjigje të interesimit tuaj, u bë me dije se kërkesa e komisionit posaçëm parlamentar për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian u analizua me shumë kujdes nga ana jon, duke u trajtuar në mbledhjen e prokurorëve të posaçëm në datës 3 shtator 2024. Gjatë kësaj mbledhjeje, prokurorët e posaçëm diskutuan rëndësinë e bashkëpunimit me kuvendin për përmirësimin e sundimit të ligjit dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, gjithmonë duke respektuar parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve. Në mënyrë unanime, të gjithë prokurorët e posaçëm nuk e konsideruan të nevojshme pjesëmarrjen me ekspert në këtë komision, pasi vlerësuan se tashmë institucioni ynë i ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit të funksioneve të tij, duke përfshirë këtu dhe nevojat për ndryshime ligjore përkatëse. Ky detyrim ligjor është realizuar përmes publikimit të raporteve vjetore të SPAK në faqen zyrtare, si dhe raportimeve periodike përballë KLP-s dhe Kuvendit. Nga ana tjetër, Prokuroria e Posaçme cilësoi se është e gatshme për të ofruar kontributin e saj përmes dhënies së mendimeve ligjore sa herë që do të konsiderohet e nevojshme nga ky komision, njofton SPAK. Ndërkohë, në forumin rajonal të mirëqeverisjes dhe luftës kundër korrupsionit, ku ishte i pranishëm dhe ambasadori Gonzato e kryetaria e kuvendit Spiro Pali, dumani vuri theksin tek pavarësia e institucionit dhe tek forcimi i saj.